njerëzit lindin të lirë dhe të barabart në dignitet dhe në të drejta. Ata kanë arsye dhe ndërgjegje dhe si të tillë duhet të sillen në frymë vëllazërore me njëri tjetrin. Secili gëzon të drejta dhe lirit të parashtuara në këtë deklarat, pa kurfar kufizimesh, qofsh në ato racore, gjinore, të besimit fetar apo ati politik. Asnjë dallim nuk guxon të bëhet në bazë të statusit të shtetit, qoftë juridik, ndërkombëtar ose politik. Për shkak se asnjë shtet nuk guxon të cenojë të drejtat e njerëzit në çfarëdo kushte të suverenitetit të tij. Gjithkush ka të drejtën në një shtetësie. Gjithkush ka të drejtën në lirisë mendimit, ndërgjegjes dhe besimit. Kjo e drejtë përfshin lirinë e ndryshimit të besimit ose bindjeve dhe lirinë që njeriu qoftë vetë ose në bashkësime të tjera të shfaq publikisht ose privatësisht besimin ose bindjen e vet në anë të dhënieve të mësimit ose kryerjes së kultit dhe ceremonive fetare. Svako ima pravo na slobodu mišljenja i izražavanja bez ikakvog uticaja, kako i na pravo na istraživanja i informacije bez obzira na granice. Gjithkush ka të drejtën e mbledhjes dhe bashkimit paqësor. Gjithkush pa kurfar diskriminimi ka të drejtë që për punë të njëjtë të marrë edhe rrugë të njëjtë. Gjithkush ka të drejtën e shkollimit. Arsimi duhet të jetë falas për shkollën fillore dhe të ulët. Arsimi fillore është e obligueshëm. Arsimi teknik e profesional duhet të zgjerohet e ai i lartë duhet ju mundësohet atyre në bazat të aftësive.